Mbrëmë në teatrin e Kumanovës për herë të parë është anulluar në shfaqje. Arsyeja e anulimit është tërësisht banale. Tonisti Maqedonas nuk ka dashur që ta kryej detyrën e tij, ndërsa nga ana tjetër i punësuari i ri në këtë pozitë, i cili është shqiptar, ende me përvojë të pamjaftueshme nuk ka ditur se si zbatohet e njëjta. Drejtori i teatrit Kumanovës Trajko Prokopiev, nga radhët e partisë në pushtet LSDM, Sasho Todorovski, përdor standarde të dyfishta. Aktorët janë shprehur të indignuar duke theksuar se kjo i bie që nëse kishte qenë fjala për drama maqedone, do e zgjidhte problemin, ndërsa për dramën shqipe nuk dha asnjë përgjigje nga telefonatat që ja bëri organizatori para shfaqjes, edhe pse për këtë problem ishte i paralajmëruar disa ditë përpara. Aktorët morën vendim që nuk mund të luhet shfaqja dhe normalisht që nuk munden t'ia besojnë mundin e tyre atij që nuk di ta bëj këtë punë. Çdo e padrejtë që i bëhet institucionit teatror, misioni të cilët është i shenjtë, bie në supet e udhëheqjes së këtij institucioni. Përgjesi artistik Musa Isufi përmes një postimi në Facebook ka reaguar me atë që ndodhi mbrëmë në teatrin e Kumanovës. Ai një herë i ka kërkuar ndjes publikut të Kumanovës për dështimin e mbrëmshëm. Isufi thot se në skandalin e mbrëmshëm fajin kryesor për mosmbajtjen e reprizës së shfaqjes 39 shkallat e ka vetëm një person, Tonisti Maqedon, i autorizuar nga ish përgjesi artistik i teatrit shqiptar të Kumanovës dhe drejtori general për ta kryer punën e Tonistit në këtë shfaqje.